Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion në këtë javë të re, në emisionin cili fokusohet në një debat të javës shkuar, por në fakt një debat i cili vazhdon të mbaj ose vazhdon të ketë jehonin e tij në shtypin ndërkombëtar. Rrallë në 3 vitet e fundit, një lajm nga Shqipëria ka pasur këtë jehon pothuajse në të gjithë shtypin botror, në pjesën më të madhe të gazetave NZ, por flasim për gazetat autoritare të globit, duke nisur që nga ato europiane, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Australia, madje çuditërisht edhe në Afrikën e Jugut. Është ai që lidhet në një debat ose me një po i thuaj përplasje të disa ditëve më parë midis një grupi ose grupimi shoqatash për mbrojtjen e drejtave të homoseksualëve dhe një pjesë të shoqërisë civile në favor të mbrojtjes këtyre drejtave dhe disa edhe një zyrtarit, Laro Zëdhës, ministri të mbrojtjes, zoti Ekrem Spahia, një debat i cili më pas e ndau shoqërinë shqiptare, nëse mund të quajmë nëse mund të përdor të fjalë në dy pjesë, lidhur me një paradë të anoncuar datës 17 maj. Në fillim u dha versioni që ishte një paradë gay, më pas u sqarua që bëi fjalë për një paradë mbrojtje të drejtave, po e quhet tani të homoseksualëve, po në përgjithësi të drejtave të njerëzit ose të minoriteteve. Natyrisht një debat mjaft i ashpër i cili erdhi në qendrën të vëmendjes së shtypit, jo vetëm shtypit shkruar, por edhe televizioneve dhe pikërisht për këtë temë, ne do kemi sot një ballafaqim midis dy grupime, nëse ta quaj kështu, atyre pro dhe kundër kësaj parade, bëhet fjalë për një paradë tash datës 17 maj, por për te kësaj parade, shkojmë në atë që unë e quajta kryesisht të drejtat e homoseksualëve. Në vijim të emisionit, ne kemi intervistuar për herë të parë, ndoshta në një format të tillë, tre çifte homoseksualësh, dy çifte meshkujsh dhe një çift femrash, pra gejsh dhe lesbikesh, të cilët rrëfejnë historinë dhe eksperiencat e tyre. Do të jenë në vijim të emisionit deri në fund këto materiale filmike, por për të hapur, pra për të filluar emisionin, le t'ju fusim edhe një herë në temë në bazë të një materiali të përgatitur nga gazetar, nga kryedaktori i emisionit Opinion Desada Metaj, që flet eksaktësisht për këtë debat të hapur në fund në javën e kaluar në Shqipëri dhe që sikur se thash tërhoqi vëmendjen maksimale të shtypit botror. Le të ndiqim materialin dhe rikthehemi me prezantimin e të ftuarve. Faktikisht nuk kam pas më tërheqje nga femrat, gjithmonë kam qenë kështu, tërheqje ndaj meshkujve. Që mund ta përkufizoj homoseksual 100%. Kjo është një pjesë e intervistës që një çift gay dhau për emisionin Opinion, ndërsa në Shqipëri është rindezur debati për këtë komunitet. Kjo për shkakun e thjeshtë që drejtues të këtij grupi njerëzish njoftuan pak ditë më parë organizimin e një gay parad në 17 maj në kryeqytet. Deklarata e tyre u pasua me reagime të forta kundërshtuese nga kryetari i legalitetit Ekrem Spahia. Reagim ky që risolli në vëmendjen e publikut, por edhe të medias, problematikën e homoseksualizmit në Shqipëri. Këto 20 vjet është folur dhe debatuar gjatë për këtë problem, ndonjëherë për numrin, aktivitetin, fondet apo edhe martesat mes të njëjtës gjini. Megjithatë, për herë të parë u fol për një gay parad, ndërsa pak ditë më vonë drejtues të komunitetit sqaruan se bëhet fjalë për festimin e ditës ndërkombëtare kundër homofobisë. Megjithatë, këto zhvillime patën jahon të fortë në shtypin shqiptar, por sidomos në median ndërkombëtare. Palët që i kundërshtuan fort zhvillimin e kësaj parade, argumentuan me fort se shoqëria shqiptare është ende e papërgatitur për një hap të tillë. Këtyre zërave, ju bashkuan edhe deklaratat e pothuajse të gjithë komuniteteve fetare që janë në Shqipëri. Pas ideja gay paradja la vendi në një manifestimi kundër homofobisë, shoqëria civile, organizatat ndërkombëtare por dhe përfaqësues të trupit diplomatik u bën mbështetës kryesor të këtij aktiviteti. E ndërsa 17 maj nuk është edhe aq larg, debati për këtë ditë mbetet ende prezent në opinionin publik shqiptar. A është gati Shqipëria për të pritur aktivitete të tilla? A është shoqëria shqiptare vërtet aq e hapur sa pretendon?